Familiar, miq, bashkëpunëtor dhe rojtëri Klab Tirana kujtojnë Marcel Skëndon, një ndër biznesmenët e parë të Shqipërisë postkomuniste dhe kontributor, i rëndësishëm në ngritjen e medias elektronike në vend, dhe po ashtu një nga themeluesit dhe kontribuesit më të mëdhenj të rojtëri Klab Tirana dhe të komunitetit rotarian në Shqipëri. Personalisht jam një nga prej përfituesve të atyre projekteve që Marcel i filloi në vitet 91 të procesit të vaksinimit të hepatitit B. Deri në atë kohë, vaksinimi nuk bëhesh, sidomos i hepatitit B, dhe gjithë njerëzit i kujtojnë ato shiringat për qelçi që ne bënim injeksione. Marcel si rotarian ishte i veçantë. Ai që në fillim fare kur u njoh me rotarin, përqafoi ide sepse ato përputheshin me moralin e tij. Vajza e Marcelit tregon se ndarja me babain e tyre është vetëm fizike. Ajo shpreh se lidhja e tij e fortë me punën nuk e privoi asnjëherë nga angazhimi maksimal edhe në familje. Përkundrazi të dy këto dashuri ditën të bashkëjetojnë. Ne vajzat e tij na ka trajtuar gjithmonë si princesha, po edhe në mënyrë të vrazh deri diku, pasi kërkonte që ne të kërkonim më të mirën për veten tonë. Gjithashtu e njoh si një njeri i cili ka dhënë gjithmonë oportunitete. Shumë biznese që sot lulzojnë janë aty për shkak të oportuniteteve që ai ka dhënë. Skëndo njihet si një ndër pionerët e kapitalizmit të ri shqiptar, duke hapur bizneset e para në Tiranën e postkomunizmit, fillimisht duke sjell mallrat e para të huaja në tregun e varfër shqiptar, e më pas duke krijuar një ndër kompanitë e para ajrore në vend.